Kontrollet rutin pranë mjeku të familjes, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, kanë pasur një rritje. Periudha që po kalojmë dhe virozat testinës kanë bërë që qytetarët jenë më të ndërgjeshëm për vizitat periodike. Pranë qendrave shëndetësore paraqiten jo vetëm personat e prekur nga virus COVID-19, por dhe të tjerë për kontrollet rutin. Në periudhën që jemi, tetori është muaji i ndërgjegjësimit të kancerit të gjirit dhe sipas mjekes patologe Ermelina Brami, nga data 1 tetor kanë nisur planifikimet e mamografisë. Ne kemi disa vite që punojmë për muajin roz për sensibilizimin e grave për të kujdesur për kancerin e gjirit. Në rast se në fillim kishim një pakicë grash që kishin një uri dhe vinin kërkonin informacion për të bërë mamografi ose për të bërë thjesht një enko të gjirit, çdo vit këto vinë duke u shtuar. Në moshat që janë 9-35 vjet ne zakonisht rekomandojmë enko të gjirit, ndërsa në rastet vetëm përjashtuar në rastet kur ka një trashëgimi, pra kur është gjenetike, i rekomandojmë të bëjmë mamografi edhe para moshës 35 vjet. Nërsa në rastet e tjera, në rastet e përgjithshme, i rekomandojmë mamografi pas moshës 35 vjeçare. Dhe në muajin rozë, që është tetori, neve bëjmë planifikimet. Kemi filluar që më datën një me planifikimet dhe zakonisht arrin deri në 5-6 planifikime në ditë për çdo mjek për gratë. Brami thekson se vaksinimi në këtë periudhë është i rëndësishëm, sidomos për personat e sëmur kronik dhe për pjesën e shëndoshë të njerëzve, pasi mbron dhe rrit imunitetin e tyre. Prej 2 ditësh bëjmë vaksinimin falas të gjithë popullatës të riskuar. Fillimisht e bëri personeli shëndetësor, pastaj kaluam në grupë popullatën që është me riskuar, moshat e mëdha, që janë me patologji të ndryshme, sidomos patologjitë e spokut, që janë të rrugëve të frymarrjes, por po aplikojmë edhe te persona diabetik, edhe personat që janë me risk për të bërë ishemi të zemrës, ishemi të trurit, gjithsesi dhe gjithë personat e tjerë që kanë nga një patologji dhe duan ta bëjnë, po bëjmë planifikimin për të bërë për t'u shërbyer të gjithëve dhe mundësisht të mos mbetet asnjë që ka dëshirë për ta bërë dhe që duhet ta bëjë vaksinën e gripit. Të kujdesesh për veten dhe të diagnostikohesh në kohë për një lloj sëmundje është shumë herë më mirë se kurimi për një kohë të gjatë, ndaj edhe kontrollet mjekësore duhet të jenë korrekte.